Nuk kam nevoj për askënd që të eci për para. Pse kjo thënia juve? Sepse, kur kam pas nevoj më shumëti për ndimen, ndoshta për një mbështetje të dikuit, të gjithë janë largu dhe e vetëmja mbështetje që unë kam marrë nga dikush, ka qënë vetëm nga familia ime, edhe nga askush tjetër. Kështu që e vetëmja ndim, apo forcë që më duhet njëtë, është vetëm ndima edhe dora e familjes time edhe askujt tjetër. Për ndrysh, sot që jam në një mosh të pjekur, për derisa nuk e kam marrë në një mosh pak më delikate ndimën, apo mbështetjen, ndoshta edhe të gjakut tim, le ta quajmë kështu, sot jam në atë mosh që edhe mund t'i përballoj çdo lloj sfide vetë. Juve, prej momentit që ti ke ardhë në këtë shtëpi dhe je bo pjesë e këti formate, ti ta shiki në krejt publikun shqiptar. Po nalemi pak para se me ardhë në këtë shtëpi. Ne e dim që ti e ki shumë afër motrën tënde edhe ja mërë shumë për bazë të gjitha opinionet e saj. Absolutisht që po. Cili ka qenë mendimi i motrës tënde para se me ardhë në këtë format? Ajo nuk donë që të ndërhyrë shumë në përgjithet e mija që a bëj unë në jetë, sepse e din që unë edhe mund t'i marrë vetë dhe nuk para gaboj në ato që mund t'i marrë hapë. Po nuk ka qënë dakord shumë që unë t'i marrë pjesë në këtë format. Mesajin që ta dhash ma herët, a duhet që me pas parasyshe dhe gjitha vajzat që përna shikojnë? Nuk të kuptova më falë? Mesajin që ta dhash ma herët, a duhet me e marë parasysh të gjitha vajzat që përna shikojnë? Po. Apo me ndonë që jënë të supportu familja jote prej ashtë? Familja ime më supportojnë gjithmonë dhe me ndoj se do më supportojnë deri në fund për çdo zgjedhje që unë bëj. Juve, a do në me ditë se qëfar mendimi ka pas motra jote për ty? Po. A tal të ftoj me lexu letrën bashkë me neva. Okej. Okay. Kërkoj shumë falje. T'lutem, juve e lexon me zo, që me ndëgju edhe publiko. Okej. Okay. Juve shpirti motrës, ti e di se çfarë je për mua, po të shkruaj pasi isha unë ajo që të mërzita pak për hyrën tënde në këtë program. Për ti, më shumë kujdesu për po që jo vetëm me mua, por me të gjithë ne që t'na bindësh, dhe mos të na lëndosh asë njërin për realizimin e dëshirës tënde. Dhe sot ndjehemi krenar dhe pse na mungojnë telefonatet me ty 24/7. Ti sot ke ditë lindjen dhe në pamundësi absolute për të ardhur të uroj me gjithë shpirt u bëf 100 vjeqe, u realizov gjithë dëshirë e jotja dhe me që ke hyrë me një qëllim të vërtet të urojmë të vetëm fitore, mos e humë kur dritën e shpresës. Urimi veçan të vjen nga nëna e gjyshit të puthim që të gjithë së bashku. Ardi sa më falni, kisha shumë emocione gjatë leximit.